Episodi i tretë i gjysmëfinales ndërmjet Bashkimit dhe Pejës do zhvillohet në palestrën Sezai Surroi, një spektakël i vërtetë i përgatitur nga tifozët e skuadrës së Bashkimit. Arpagjikët për një tjetër natë e cila pritet të dhurojë dramë dhe spektakël në basketbollin e Kosovës, pasi Peja arriti të barazonte serinë në ndeshjen e dytë. Nis takimi, aksioni fillestar për Pejën. Është rrëzuar në brendësi numri 3 i Pejanëve, Towns, provohet gjuajtje dhe kemi shënimin e parë të Morsell. Provohet tashmë vetë nga numri 5 Williams. Reboundin e merr McKinnis në fazën sulmuese dhe realizon Bikrici Junas. Hajdari. Në presionin e kohës, provon me tabelë, shënon Morina. E gjen korridorin, kombinimi me McKinnis, bllokohet nga Griciunas, mbrojtje e shkëlqyer e qendrës pejane. Dhe Marcel me ngulitjen në këtë kundërzbritje. Griciunas, rrotullohet një mirë, top i vjedhur nga skuadra Bashkimi, dalje shpejt, shkon i vetëm. Pasimi në anën tjetër te Marcel. Provon të gjejë korridorin anash, provon në fade away për dy. Arrin shënojë. Shkon në anën tjetër të screenit. I mbyllet hapësira nga Leson Zeqiri, lirohet mirë, bllokohet nga Javius McKinnis. Dalje shpejt. Green Junior shënon. Drejt koshit edhe kësaj radhe Bashkimi. Towns në reverse, shënon. Hapet Griciunas. Në anën tjetër të screenit kombinimi me Griciunas. Smith. Zeqiri për tre. Ja ku vije treshja e parë. Towns në gjysëm distancë. Shënon edhe ai. Kundërpërgjigjet. Topi te Zeqiri, provon treshën, Lejson Zeqiri! Green, do shkoj për një të tillë me Ukaj në step back, provon treshën, Wendell Green! 17-17! Gjithnjë Towns, topi te Da Silva, provon në ballore për tre, shënon! Tulio Da Silva! Hapet Towns. Topi në brendësi. Ikpe. Hot. Provon për tre. Shënon Aminot. E ka avantazhin numerik Peja. Aminot. Topi jashtë. Towns. Provon për tre. Shënon edhe Marquis Towns. Bunjaku. Williams. Bunjaku. E gjen korridorin mjaft mirë të përthon. E ka humbur topin Derek Williams, e rikthen përsëri në pronësi. Morina. Topin në brendësi me alley-oop. Çfarë ngulitje nga Javius McKinnis. Aj, aj, aj. Një kundër një me Hajdarin. Mbrojtje mirë nga Arti. Detyrohet gjuaj në gjysëm distancë. Zekiqi, lirohet Max Smith dhe pabesueshme. Çfarë mbrojtje nga Peja. Është ai që udhëheq edhe aksionin Marcel me rolling nga afërsia shënon. 30, 27. E ruan topin mbrojtje agresive nga Bashkimi. Towns lirohet shumë mirë, pasimi me Ranukaj nga afërsia shënon. Bunjaku. Edhe 2 sekonda, provon në floater, shënon me tabelë. Smith, Bunjaku, provon depërtimin e shpenguar. Towns në kundërzbritje i vetëm, nuk shënon. Hajdari me përmirësimin. Hapet Griciunas, ndihmon në screen. Towns provon i vetëm në floater, shënon. 81, 61. Zeqiri provon treshën, shënon! Lejson Zeqiri! Topi që rikthehet përsëri në duart e lojtarëve të Bashkimit, kanë shkëlqyer në këtë element. Pra në kërcimet e sulm, Max Smith për tre, shënon! Edhe një tjetër Towns. Marcel. Ukaj, nga afërsia për dy shënon. Marcel, Hajdari. Pasimi për Griciunas, e mbyll aksionin, perfekt Peja. Hajdari, lëvizje mashtruese. Provon në floater, shënon. Williams. Pasimi prapa te McKinnis. Me vështirësi arrin Zeqiri për tre. Shënon! Towns. Provon në gjysëm distancë. Marquis Towns. Towns, topi prapa shpinës. Provon për dy. Nuk realizon. Pasimi përpara për Morinën. E mbylli vetëm. Në një tjetër Lejson Zeqiri një për një me Da Silva. Më do të bëj mbrojtje agresive. Lirohet Lejson Zeqiri. Towns. Ndihmohet nga Griciunas. Provon për tre. Marquis Towns. Towns topi përpara. Aminot. Pikët e para në këtë çerek të katërt. Shërbehet Green Junior. Provon në floater, realizon. Ikpe, pozicionohet mirë për ta. Mundësuar aksionin e dytë. Shërbehet Ikpe përsëri në kosh dhe. Topi për uh, Max Smith. Zeqiri për tre. Shënon! Tjetër treshe nga Lejson Zeqiri. Green Junior. Provon për dy, shënon në fade away. Wendell Green Jr. Bunjaku. Dy lojtarë të lirohen Zeqiri, provon përsëri për tre. Lejson Zeqiri. 63-55. Ikpe. Kombinimi me Griciunas nga afërsia realizon. Bunjaku. Një për një me Marcel Zeqiri, lirohet Lejson Zeqiri. Da Silva. Në një tjetër uh, Towns provon për tre, shënon! Edhe një tjetër uh, në screen ndihmon e ka humbur topin Valon Bunjaku. Green Junior i vetëm dhe për ta dhe shënon. Lufton për ta rimarrë topin. Gjua për tre Aminot. Nuk shënon. Tulio da Silva. Një për një me Zeqirin. Provon nga distanca. Marquis Towns. Barazohet rezultati. Çfarë treshe nga Marquis Towns? 69-69. Një super step back. Marcel nuk arrin ta pranojë topin siç duhet. Pikë të lehta për uh, Wendell Green. Pasimi jashtë, Zeqiri, provon treshen, shënon! Marcel, provon nga afërsia, realizon. Ngatërruar me topin. Ja mundësia për Morina, shënon në depërtim. Towns në alley-oop për Da Silvan. Mjaft mirë e kontrollon këtë top. McKinnis. Provon në sekondat e fundit shënon. Ndalet, provon për dy, shënon. Green Junior shkëputet, McKinnis! Me një mega ngulitje. Mbrojtje agresive në Wendell Green. Arrin disi ta dërgojë te Max Smith në alley-oop! Majavius McKinnis! Në këtë overtime të 5 sekunda formale për ta mbyllur rregullisht këtë sfidë. Skuadra e Bashkimit të triumfon ndaj Pejës me rezultatin 84-78 pas vazhdimeve, duke marrë avantazhin 2-1.